كل من السيزوني توريستيك زوني بلاجيز نا قيتيتين اي دورسيت شفاق مو شوم سكور دوبسيت اي سايم. نين غا شكاقيت كريسور تا كريمي تا ترافيكوت اش بيكريش پري موس فونكسونيمي تا سمافورو. Përveç trafikut, shpeshherë ato kthehen edhe një burim aksidenti për automjetet. Por, situata nuk është problematike vetëm për automjetet, por edhe për qytetarët të cilët përpiqen të kalojnë rrugën me shpejtësi për të shmangur përplasjen me makinat. Kjo situatë ka kohë që është e tillë, dhe deri më sot asnjë mas nuk është marrë për mirëmbajtjen e tyre. Sinjalistika e rregullt rrugore, e pajisur me të gjitha komponentat e saj, ka aftësinë të vendosë rregullin dhe sigurinë. Por me sa duket, askush nuk dëgjon dhe askush nuk vepron për t'i sistemuar. Në të gjithë segmentet rrugore të zonës së plazhit, situata është e njëjtë. Dy janë anët e medaljes. Ose semafor nuk ka, ose aty ku janë fizikisht nuk punojnë dhe janë dëmtuar. Në stinën e verës, rritja e numrit të turistëve dhe banorëve të kësaj zone e thekson akoma më tepër këtë problematikë.